Specialistët e trafikut urban dhe interurban të DVP Korç arrestuan në flagrant shtetasin S.A. 33 vjeç, banues në fshatin Rëmbec Maliq, pasi në qytetin e Korçës u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të Policisë Pogradec referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin M.Ç. 24 vjeç, banues në fshatin Stropskë, pasi në lagje numër 1 Pogradec, gjatë një konflikti për motive të dobta, ka goditur me grushte. Një 28 vjeçar dhe i ka dëmtuar xhamin e automjetit. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Korç për veprime të mtejshme.